Më kanë ardhur miq të tjerë, i radhës është një kolegë, po jam botën e verës, gëzuar Ervin, mirë se erdhe. Nuk ka nevojë besoj të të prezantoj me miq të tjerë që kanë mbritur edhe që do të jenë pjesë e festës. I dëgjoj shpesh në jetën e natës. Denis Andrean e njeh? E kam dëgjuar, po hera e parë që po e takoj. E ke dëgjuar kështu si Andrea, ja Havanës, ai që ka ndërtuar, okay. Ai që ka ndërtuar. Kam shkuar nga dy herë tek Havana kur jam që në dërmi. Po si mund të shkosh në dërmi dhe nuk më kanë ngjitur shumë, është shumë komerc, nuk e kam me Andrea, është nuk më ngjit mua tani se edhe u rrita mbase. Doja të cik vende më të qeta, po kam shkuar edhe dy herë dhe kanë ndarë shumë të mirë dhe të madh, që po shkova atje nuk qoftë që ke shkuar në dërmi. Edhe kur shkon atje duhet bësh patjetër check-in, shoqëruar me foto. Nuk e çon Havana, e kam. Tani më trego pak, domethënë për eksperiencat e tua në jetën e natës. Dhe mundohu të më tregosh i sinqert ashtu siç unë të njoh dhe siç publiku të njeh për sinqeritetin tënd. Po ashtu siç ti je. Ky sinqeriteti na ka pritën çik pun. Mos e vri mendjen, domethënë nuk ka gjë që nuk i ka të dy anët e medaljes. Ti del në jetën e natës. Po, kam më shumë dikur, tani pak më pak po dal. Para një jave isha që ndejta gjithë natën, ndej në orën 5 të mëngjesit. Shkova për një orë, ndej në orën 4-5 sepse më tërhoqi. Me kë del? Me shoqëri. Edhe në fund dola me Ila Beleri. U kënaqa me thënë drejtën. Okej, okay, domethënë del me shoqëri që janë kryesisht vajza televizioni apo jo vetëm vajza televizioni, po edhe miq që janë për ti televizioni, po kryesisht me njerëz të televizionit. Qëllimi kur del në jetën e natës dhe kur organizohesh me shoqet e tua, me miqtë tu, kur bëheni grup i madh etj. Cili është? Që ju të festoni diçka, që ju të argëtoheni, të dëgjoni muzikë, të pini, të bëheni tap, njihni njerëz. Tani më së pari një është të shkojmë të pim diçka. Së dyti është që të provojmë një klap të ri, dhe së treti është edhe që të gjuajmë edhe të na gjuajnë. Të gjuani dhe që t'ju gjuaj. Oh. Si ju del kjo pjesë? Domethënë kanë një çik sukses? Asgjë, më ka raste që të shkojnë në 3-4 klube asgjë. Si shpim dalim? Po pse? Çfarë ndodh? Sa janë të njëjtë njerëz. Domethënë të gjithë, domethënë kur dalin jetën e natës dhe po the që do të janë për jetë natë sonte. Po. Në zhargonin shqiptar edhe kjo është domethënë një pyetje që po ju bëj të gjithë nën kuptohet sikur po del për gjujt. Ashtu është. Që nge për jetë natë, thonë. Ja të presë të ftuar i tjetër. Elton Iliriani, një tjetër mik shumë i dashur, që kam mbritur sot në shtëpi, mirë mbrëma, mirë se erdhe. I e veshur shumë bukur. Si gjithmonë. Nuk ka nevojë të të prezantoj me njerëzit, do të njihemi gjatë mbrëmjes dhe do të bisedojmë. Ervini, Gerta, Denisa edhe Andrea, Eltonin besoj e njihni. Lu, çfarë do të pish? Do të pishin gotë verë me ne? Whisky. Whisky, do t'i pyes çunat e barit nëse ka whisky. Në me thëmë një gotë për Eltonin, do t'a mbash verën apo do presësh whiskyn? Apo hajde për t'a bërë një gëzuar. Gëzuar. Do më shpjegosh pak, do me thënë, këto perlat, se papionin ta kam parë dhe në dalje të tjera televizive, do me thënë, stilat edhe gjithë bijuterit janë, nuk e di, do me thënë, sa ju shkon vlera, po ti bëj bashkë të gjitha, po perlat beso janë të reja, janë për herë të parë. Perlat janë të reja, janë për herë të parë që një mashkull i vendosë në Shqipëri, në një emision televiziv dhe janë vën enkas dhurat për ty për emisionin të në kaj të bukur dhe kaj stil. E mërëton një duart rokitje e Toni, e jeshtë për shtatën stilit të emisionit, po flasin për jetën e natës. Pa. Ti jeton natën? Në fakt, unë kam një histori shumë interesante me jetën e natës, unë vija nga të Pelena, edhe derin moshë 21 vjeç, i virgjër, vetë me libra, shkoj për të parë në Qipro, ku do studioja, dhe aty u përballa për të parë me jetën e natës, sepse të themi drejtën në vitin 2000 në Tiranë nuk ishte se kishte në një jetë natë. Wow. Havana është hapur në 2001-shin. Shqy që ku kam mikur... Ishin kora... Të tjera. Të hershme dhe shumë ndryshe nga këto të tanishme. Kam shkuar për herë të parë, unë kam shkuar në një ambient që kishte vërtet jetë natë, dhe shumë të madhe, dhe ne ishim rreth 15.000 student në atë qytet, ndërkombëtar nga 60 vende të botës, dhe aty ishte një jetë e pa imagjinueshme natë. Si e shfrenuar, do me thënë, qëfar peti aty, si ishte jeta e natës aty? E shfrenuar, nuk mund të them, kanë qenë vite shumë të mbledhura, ta themi, me këtë fjalë, kanë qenë vite të kontroluara, kuptohet që ishte jetë natë, për mua ishte një koncept i ri, dhe unë e gjeta që ditën e dytë që shkova në Qipro, vetën në këtë jetë. Dhe, them të vërtetën, nuk kisha mësuar, nuk e dija se çfarë ishte,
Dhe mësova një jetnate me një standard tjetër që unë nuk e shoh fatkeqësisht në Shqipëri. Akoma në Shqipëri. Nuk e shoh. Po ma shpjego pak me detaje cili është ky standard. Domethënë se Andrea ka shumë eksperiencë në jetën e natës, edhe unë kam qenë jashtë shtetit, domethënë drejtën dhe një sesion në Shqipëri, jo më larg se para dy javësh që sonë Fuerte Ventura në Ishët Kanaria dhe një sesion në Shqipëri. Ishte përveç të pjesës që ti nuk duhet domosdoshmërisht të pije diçka, që të merrje, domon që të ishte pjesë e klubit, po ti shkoje, rije, nëse nuk e pëlqen të ikje. Ishte një çik më e lirshme kjo. Po një sesion Tiranë. Çfarë s'ke gjetur në jetën e natës në Shqipëri që e ke gjetur? Është ndryshme në çdo shtet botës. Patjetër, jeta e natës tashmë edhe në Shqipëri, prej shumë vitesh ne konkurrojmë densisht me shtetet më të arritura se ne. Nuk mund të jemi asnjëherë Las Vegas, ëh, se në fund fundit to lek qarkullojmë, asnjëherë do jemi Ibiza. Por shumë shpesh kemi konkuruar dhe Italinë dhe Greqinë dhe Francën dhe Italinë, dhe shtetet që na rrethojnë. Tani Eltoni ka parë diçka aty që nuk e sheh akoma në Shqipëri dhe unë duat ma thotë çfarë. Domethënë mund të jetë qije, mund të jetë ndjesi. Unë kam parë dhe në Kipro për herë të parë në vitin 2000 dhe e shoh dhe sot në New York, jetën e natës. Them të vërtetën, jeta e natës në Shqipëri është bërë nga ana vizive njësoj, po nga ana e përmbajtjes nuk është njësoj. Në Shqipëri ti je i bezdisur gjatë jetës natës. Ti shkon në një pub, ti shkon në një night club ku ti shikon që ka njerëz të armatosur. Unë vi nga një vend, për shembull që jam në Texas, dhe aty lejohen armët, po askush nuk mund të hyjë në një night club me armë. Unë kam pasur dhe incidente në Shqipëri ku kam parë njerëz që dhunohen dhe nxjerrin armën. Gjë që nuk është një standard i jetës së natës si në Shtetet e Bashkuara apo në Kipër. Një falni po. Një diçka tjetër që dua ta them. Është janë gocat, janë gocat që marrin tavolinën VIP. Në Amerikë ke pistoleta në shkolla. Kështu që nuk mund të krahasosh, po bën krahasime. Sa po e thash? Jo, po krahasime, po bën nuk këtu në Shqipëri nuk kemi pistoleta në shkolla, po nuk kanë vrarë njerëz në shkolla. Po kemi në jetën e natës. Kemi në jetën e natës, ka edhe në Amerikë, ka edhe në jetën e natës. Ka pasur në Turqi, ka pasur në Itali. Kjo nuk kjo, shiko, jeta e natës, nata, prezenca e të fortëve, e arrogancës në jetën e natës në Shqipëri kanë përshtypjen është derivati jetës së përditshme, se ne të fortit e kemi qenë lagje. Jam shumë dakord, por nëse krahasojmë jetën e natës, jetën e përditshme kemi të fortë. Natën ke edhe në Greqi dhe në Itali dhe në Amerikë. Prezenca e tyre ndoshta është më kompromisi midis më e kamufluar policisë dhe jetës natës ka arritur një kompromis shumë ka arritur një ekuilibër. Në Shqipëri, për arsye se ne jemi gjithmonë pak më mbrapa, nuk kemi arritur atë ekuilibrin. Po, për sa i përket armëve, për sa i përthaj përpara kontrollit, në Amerikë ke vrasje, kanë vrarë nëpër shkolla, kanë vrarë nëpër institucione. Tjetër gjë, nuk po flasim për kriminalitetin, po flasim për ngjyrat e jetës së natës. Okej, ti presim vetë të tjerë se do të pyes për pak. Flor Cara dhe Olsi Mingomata e njohin shumë mirë jetën e natës. Mirë se erdhët. Jenit me selgjela. Mirë se erdhët. Mirë. Lori. Mund të Olsi ulu këtu në mes se presim të ftuar të tjerë. Flori qëndro në krah të Andreas, besoj ju njiheni. Keni mbritur në kulmin e debatit. Po krahasojmë jetën e natës në Shqipëri me jetën e natës në rajon apo në vende që njihen për jetën e natës. Eltoni thot kur kam parë herën e parë, domethënë jetën natë në Kipro dhe kur e krahasoj me atë çfarë kam ndier aty dhe çfarë shoh sot në Shqipëri, ka një diferencë shumë të madhe. Dhe unë duat ma shpjegoj pak më shumë. Shih falsitet në Shqipëri që atje nuk e shihje? Në Shqipëri ka falsitet kudo. Jo vetëm në jetën e natës, po në jetën e natës ajo është më e shpalosur në gjërësinë dhe gjatësinë e vetë. Unë të në drejtën, kur zgjedh të dalë në Tiranë, zgjedh zona VIP. Dhe shikoj që tavolinat rreth e qark janë paka shumë si në Tajlandë, dhe më vjen keq e krahasoj. Ku ti pretendon që aty janë dy goca që kanë ardhur aty rastësisht për të bërë jetë natë dhe ato mund të jenë prostituta. Dhe kjo është e tmerrshme. Ose ti shkësen kokën nga tavolina tjetër dhe ti gjen një 16 vjeçar që ka ardhur me lekë të babit apo të mamit dhe bën të fortin me pije që unë, edhe pse jam biznesmen me gjithë të turnover të madh, unë nuk mund t'i blej ato. Shikon çuditëra nga më të ndryshmet. Ose ajo që serviret në jetën e natës së Shqipërisë duhet të ndalem edhe pak të droga. Nuk po them që në Shtetet e Bashkuara apo në vende të tjera nuk përdoret drogë, po jo të kesh në tualete. Kam parë në një klub nate në jug të Shqipërisë, kishte vende ku ti mund të cisje kokainën. E shikoje atë realisht dhe unë kam qenë i shokuar. Pra jeta e natës në Shqipëri, për mendimin tim, përveç se ka falsitet, ka një agresivitet,
dhe ka edhe diçka që shkon përtej normales dhe shkon deri në kriminale. Mund të në Amerikë patjetër që të gjithë kanë armë, në Texas të gjithë kanë armë, edhe unë mund të marr, po ti nuk mund të guxosh të hysh në një night club me armë. Ose të paktën nuk ndihesh i rrezikuar. Ta pyes pak Florin Andrea? Jo, do kërkoj një minutë. Nga që përmendesh shumë shpesh Amerikën, në Amerikë u japin armë 18 vjeç. Që shkojnë luftojnë në Irak apo në vendit ku kanë në konflikte. Po flasim për jetën e natës. Por nuk i lejojnë të futen në night club. Tani falsitetet dhe problematikat ligjore të secilës gjëre që ato që po thua ti se përmendën shtatin Amerikën, nuk mund t'i vësh në baraspesh me Shqipërinë. Jemi në Shqipëri, jetojmë në Shqipëri, jeta e natës në Shqipëri është mbi realitet, e bazuar mbi realitetin shqiptar. Realiteti shqiptar ka diferenca të madhe ekonomike. Po aty shihet një fotografi shumë e qartë. M'falni, jeta e natës. Mbase më e qartë se në çdo pjesë tjetër të jetës. Alkoli është lubrifikant social dhe të gjithë shkojmë dalim natën për të përjetuar diçka jashtë realitetit që jetojmë paradite. Ky është mendimi im, Andrea. Do të thonë dy vajzë, jo, dakor. Angel Shkira dhe Sara Frisku kanë mbritur të veshura si për jetë nate. Jo të mamë, po. Po, pse ka më, do me thënë, ka më shumë? Unë këshumë vishëm për jetë nate. Okej, e vendosim olësi në mes? Okej, po pa tjetër. Okej, vendosim një olësi në mes. Si dilni, kur dilni natën? Si dalim. Kur të veshura? Varet nga... Ka një dress code? Unë personalisht i kam vendosur disa regula vetes për të dalur në jetën e natës, për pjesën e veshjes, në bas të vëndit që do shkojnë, në bas të muzikës që do ketë, DJ-i që është aty, sa do ri, me kë jam, në mesin, gjitha këto përbër faktorin se qëfar do vesh para se të dalë. Jo, gjithmonë nervin. Mund të ketë një list detaje që s'duhet të mundojnë, sepse unë hytë e ka të vajza që dalë dhe me t-shirtë, në mesin, me bluzat gjata ekstra largë, me bluzat qunash, me këmisha qunash, më dhënë, jam shumë sportive për këtë pjesë, sepse besoj që atë pjesën e fustaneve dhe pak më e ka përdisur, e kam konsumuar që para shumë vitesh, që duhet jem më komode kur dalë. Sara, ti del një jetë në natës, po je dhe, po themi njëriu që e bën jetë në natës, sepse ti ke kënduar. Po, vazhdoj të këndoj. Vazhdoj të këndosh. Po, edhe ndryshe nga Engji, mua më duhet kem një veshje më specifike. Unë kam një kod, po është e gjitha në bas të stilit dhe të asaj që mua më pëlqen që të vesh. Në përgjithësi janë gjërat casual, janë të çuditshme dhe kur unë i vesh, njerëzit më shohin kështu. Domethënë, në momentin që unë dal në skenë, njerëzit shohin, wow. Çfarë ka vesh? Çfarë ka veshur? Do të thonë edhe në skenë jetë natë ty njerëzit të gjykojnë. Po. Dhe ti jesh nga vështrimet e publikut? Po. Në momentin që shoh tjetër nga vështrimet e publikut. Jo, çfarë ka vesh? Po kjo pse është vesh kështu? Jo, pse ka egzageru? Po, më bën përshtypje diçka se un bazohem diku, mendimet e mia bazohen diku që un bëj sepse un i stiloj vet veshjet, edhe bazohem diku që i bëj ato veshje, edhe momentin që ato shoh një detaj timin që mund të jetë edhe i dikujt që është shumë i madh jashtë në vendet e tjera, thon wow, ndërsa kur e veshim neve, thon po kjo pse është vesh kështu. Për gatshmimet e tjera, si të gatshmon ti kur ti e veshësh shumë ekstravagante? Një çun. Po, për shembull. Ose një burr. Jo, jo, burr çun, do të thotë burr. Në jetë natë, domethënë janë të gjitha mosha. Për shembull, jo burri nuk gudon ai son, çuni është sik më, ha? Okej. Lëre kështu drejt ose ditë. Ato ose e di po drejt për drejt sikur se të ngacmojnë sepse nuk është se kanë shumë mundësi. Në momentin që për shembull Aurela në rastin konkret u jep mundësinë atyre që të flasin ose të thonë ndonjë gjë, ato janë gjatë gjithë kohës që unë e kisha mbajtur këtë, unë i kisha bërë kësaj dhe pastaj unë gjithmonë duhet bëj diçka. Domethënë fantazia kur pi alkool mund të jetë e madhe dhe njerëz do mund të duket që Sara këndon dhe kërcen vetëm për ta. Stimulant është edhe ke menaxhuar klube në jetën e natës prej sa vitesh u bë? Të përmbledhësh 26 vite, të paktën unë kaq kujtoj 23, 26, ndoshta mund gaboj në këtë lëgjë, nga koha që kam kaluar duke bërë këtë punë. Fillimi ka qenë ose fillimi mund të duket më i egër dhe më i rrezikshëm atëherë, por fatikisht ka diçka që kohët e fundit ka një lloj tendence rrëmuje në Shqipëri. Njerëzit kanë qenë të pastiluar, të paditur fare, ishin... Dinin kërcenin? Besoj që atëre kërcenin më shumë. Jo, me kërcenin rëmë. Jo, dinin për kërcenin më shumë. Ashtu si shdinin, kërcenin.
kërcimi ishte kush ishte i zoti, mund arin dhe të kapte skena nga televizori, ose duhet ishe dhe që ta ndiqe televizorin, se kishte edhe njerëz që i merrte turma me vete. Por gjë që ndodhte atë nuk ndodh sot, që të kërcenin 13 burra bashkë me njëri tjetrin. Dhe të pishin dhe pasaj... Po shiko, më shpjegoni pak, ju keni eksperiencë, Ol, sa vite u bën? Si klient, si njëri që e një strukturën, një institucionalisht si është ndërtuar jeta e natës, që ke punuar në jetën e natës? Që kam punuar, ka filluar të punoj në bas emisionit. Në fakt Big Brother i kanë djerë më shumë personajë që kanë punuar në jetën e natës, PR menager, se sa personajë televizive, shumë e çuditshme. Po, ajo ishte që filluar, më të ndërë, populariteti? Nuk kam vazhduar për 5 vjetë, nuk e qenë kjo pjesë. Çdo natë dhe në ora 5 natës, klube të ndryshme. Po për jetën e natës, unë të drejtën e kam nisë që në 89-ën, kur kemi qenë adolescente dhe brezi jonë ka fatin që kemi parë edhe atëherë, kemi parë edhe të shi. Edhe ndryshimet që janë bërë, që këtyre viteve janë bëtuash... Ka ndryshimet më dhaj, jetën e natës. Absolutisht. Se bie fjalla kur shnatit më shumë atëherë të të njështë. Gjitha është komplekse. Dikur bëjmë qëtë, të shia për tere, po më do të e tere. Tani mjafton 3 like edhe mbarove punë. E mirë, të tjera fora. Kjo është pjesa e fundit, po në 89 ti mere një magnetofon, besoj. Jo, një magnetofon, 89. Jo, nuk me interesojnë më shumë 89, me interesojnë këto vitet e tanishme. Jeta e natës në Tiran apo në Shqipëri, kore që jetojmë. Jeta e natës në Tiran të shi ne që kemë punon në për klube, kemë pas fatin, kemi njohë njerës ndryshën, do më thonë nga ato tipet që kanë shumë lekë. Të vlejnë njerëzit që njehë një jetën e natës edhe ditën? Shumë? Tjetë. I njehë, po shumë pak janë ato që mund bashkë kontakte, se kuptohet jetë natët, tjetëre o shpishëm, ka dalë për qetë, është shëqëruar dhe... Edhe mua beti nuk parë ka shumë bërë. O ka dhe në të dashur, ndeshti martuar dhe bënë së kurse një? Po, me dhe ato janë... Eksistojnë ka dhe shumë kolaj, në natës, mendoj që është shumë më e thjeshtë që të kesh bashkëbisedim ose qasje me njerëzit që ndoshta në jetën e ditës ato janë në një pozicion më zyrtar, mund të themi, ose më serioz, dhe nuk na lidh as pak jeta që unë të takoj dikë që ka një post të caktuar ose një punë të caktuar, dhe ndërkohë unë pa fund mund kemë bërë kontakte që mi janë dashur lidhe me punën time. Ke shkuar ti, pambarësisht se si ke njohur, jam thuaj. Jo, ka qenë lidhje të përbashkëta ose njerëz përbashkët që ndoshta në paradite, nëse unë do e shikoja të ulur në kafe Ervinin dhe Jonidën, thjesht do përshëndesja Ervinin dhe nuk do afrohesha, ose as Ervinin nuk do më afrohej mua. Ja, për shembull, më kujtoa, unë me Angelin jemi afruar një herë, kemi ka qenë ora 4 apo 5 mëngjesit, kemi bërë sa muhabete filozofike në 4 ditë. Ishte era parë që jemi takuar. Po, dhe kemi bërë muhabete, nuk ndaheshin dot. Po kupton, aty kur juam një lloj kështu avizion. Nisëm me pyetjen e Ervinit, ai e lumtur. Dhe pastaj fole. Po të takosh këdo që ka takuar Ervinit, ditën edhe natën, pyetja është, aje e lumtur? Aje e lumtur. Pra, krijon ca kontakte që ditën jemi qik më të stepur ti krijon. Këto kontakte të jo dhe mëzdoshmërisht janë kontakte që do t'i shfrydzosh për punë. Shiko, po t'i shë zgjuar e shfrydzon për punë. Lindin dashurin jetë natës, Angel. Vajrët e nga klubi, e ka njerë që zhvinë nga klubi. Se di, me thënë drejtën këtë pjesën, se unë... Në eksperiencën tënde, në eksperiencën e mikeshave, mikmishve të tu. Unë personalisht nuk kam njohur asë një mashkull tjetës time natën, do me thënë. Mardhënjet lini natën, dashurje pastaj... Po lindi, lindi ditën, po lindi... Edhe pjesë ka mardhënjë, unë jam mesin që të më... Dashurje është më komplekse se... Lindë, kam përshtyve se lindë edhe në basi ke kryuar kontaktin e parë të folur në të... Nata është një mundësi. Po le temi në vetë vete, në vetë vete, bare, klambe, restorante... A përja në shori sot? O, mos po fut në historira të tila. Nuk du asa gjukoj, asa para gjukoj, dhe me thënë dashurin. Kishe e këshun, jam të qlirët njerëzit natën në Shqipëri realisht. Për shëmull, në qofë se të pëlqen një vajz, ti shkon, një ofron një pije dhe a nuk ta merë për tërës. Dhe në qofë se të pëlqen një djal, ti mund të afroesh, dhe me thënë, pa më bashkëse mund tjeti shoqëruar. Dikur ka qënë shumë problem. Sa unë mendoj që asë kush nuk të sjell një pije për thjesht për të respektuar ty, a i që ta sjell pijen ka gjithmonë tendencën që... Ka në të kërkoj numërin e telefoni. Jo, jo, nuk është gjithmonë. Ka ndodhur kështu? Shiko, unë nuk është se frekuentoj shumë jetën e natës në aspektin që të dalë për qefin tim, sepse unë nuk dalë, duke qënë se unë jam gjithdo të premte gjithdo të shtunë, këndoj live, jam shumë e lodhur edhe ato dy ditë që mund të kemë pushim, nuk i konsumoj duke dalë, por më përpara, para se të filloja të meresha me muzikë, kam dalur nga India në të djelë, edhe nuk mbaj mund të më ketë ofruar dikush një pije edhe mos më ketë kërkuar diçka në këmbim. Se më kujtuar një gjitha nga këto gocat, ere një tingi me kisha ime në tha, ore tham, ka qëtë një halli madhë, po të kemë i dhe shumë, ore tham, me këto qunët, juve tha, jeni shumë të qudishëm, tha, në qësë të tha, ne e prendojmë pijen, tha, dhe shkojmë, tha, me juve, tha,
qodha me një herë. Në qoftë se besim do të shkojë, Dorin, unë të lutem kësaj. Unë nuk e di çfarë bëjmë më domethënë. Çfarë këshilli i dhe ti? I dhash unë bëj çfarë të doj zemra jote. Shumë ti. Do ta nxehim pak situatën me pak muzikë latine? Patjetër. Ah, se ka, domethënë, muzika latine është ajo që e ngroh edhe në jetën e Natës, për të mos folur pasaj që domethënë ka njerëz që e jetojnë jetën e Natës vetëm për llojin e muzikës që duan të dëgjojnë, edhe kanë ata që janë fanatik të çmendur të muzikës latine. Sa të bëhet gati Denisa, ne do të bëjmë një gëzuar. Bëjmë një gëzuar. Gëzuar këtë. Gëzuar. Për jetën e Natës. Numrat e telefonit në fund do t'i kërkoj. Quiero respirar tu cuerpo despacito, primo las paredes de tu laberinto, y hacer tu cuerpo todo manuscrito. Pasito pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Está mi boca, tus lugares favoritos. Pasito pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Está mi boca. Tus lugares favoritos, despacito. Indrid, Zega, Voga. Voga. Ja ta marr pak mikrofonin. Ti ke një kontribut të jashtëzakonshëm, jo vetëm mbrëmjen e sotme këtu në suare, po besoj në të gjithë njerëzit që jetojnë jetën e Natës dhe mbi të gjitha kanë mësuar të kërcejnë, vdesin, jo vetëm shqiptarët, por në përgjithësi të gjithë duan muzikën latine. Është ajo muzika që të bën të lëvizësh si sot, domethënë shumë kollaj. Në Shqipëri pak njerëz e din, ndoshta jo të gjithë, shumë pak. Jo, domethënë jo shumë, por shumë pak që ka 12 vjeç që kërcejnë latine. 12 vjeç që kërcejnë shqiptarët latine. 12 vjeç që kanë njerëz që kuptojnë çfarë është salsa, bachata, kumbia apo çaça. Ti kërceve me Angelin. Jo, kërceve me Sarën. E dinte Sara çfarë? Sara kapi direkt. E kapi direkt. Bën dhe muzikë, më zgabon apo jo këndon. Okej, që kështu është vetëm muzikor që ndihmon zakonisht shumë. Gjithsesi ajo që doja të thoja, Tirana prej 4 vitesh, falë zotit ka dhe një destinacion 100% latin. La Rosa Negra, Cuban, Style Club, e kam subtitle-in e ambientit. Vinë njerëzit aty vetëm për të kërcyer latine, për të njihen me njëri tjetrin, krijojnë çifte që kërcejnë. Gjëja e veçantë është që jo vetëm njerëzit vinë, po është i vetmi klub në Shqipëri që nuk ka bodyguard e dera. Po pse, aty tek ju, do me thënë nuk ka kështu cicmice, nga cimime? Cicmice janë, po janë flirtime, kërcimi. Okay. Dhe si mund të ketë një nga cimim, si mund të vinë një, ashtu quatur të fort, apo hor, apo nuk e di quaj si dush, dhe të dalit kërcej despaciton. Jo, jo, horrat nuk kërcej, nuk kërcej muzik latine. Ja, qëftori, qëvet njerët e qonë qytetarët, që e këshu, ajo është jo, bukra. Jo, dëgjo, nuk besoj kishe gjë me Andrean që nuk jo, qua, në më dhe se... Andrean që ka artu, se është avana, është avana në shpirta, e ka tjetë. është pozit tjetë. Kemi ndarë dhe një ambient dikur që ishte nga latine, u bëhet dhe klab, në më dhe kërcenin njerëzit atje muzik latina? Shqipe, muzika latine neve në arjit e në shpit, sepse jemi njerës që jemi dhe të mëzet, se le themi. Me zetar, në përqen të gjitha. Me diri njifemi prej kosh, latine gjithmonë kanë qënë të pritura shumë mirë në vëndin tonë. Baj mund edhe një vënd që ku ka pasquajtur l'alma de Cuba. Absolutisht, po. Edhe kemi njofte. Do me dhe ti shkoje aty për të ndezë atmosferën? 2005. Absolutisht. Mirë, do bëjmë një gëzuar? Nuk u kthyem nga në Tiranë asnjë ambient i tillë. Nuk e di pse e humbën muzikën latine, por gjithashtu ata që e dëgjojnë muzikën dhe e kërcejnë mbi të gjitha. Gëzuar është. Gëzuar, Angel. Gëzuar. Gëzuar, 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 gëzuar të gjitha. Indrit, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Pas pak në suare. Në Shqipëri nuk ka një gay bar. Që janë vëndet, që janë vëndet marë këtu se në gjithë botën. Janë njëzit që zgjedhin vëndet se ku dhëtë shkojnë. Unë sot kam një surpriz. American woman, stay away from me.